Unë mendoj se të dy palë janë bërë si domatja me shkopin. Domatja nuk ridot në këmbë pos je shkopi, dhe shkopi nuk ka vlerë pos pati domatën rrotull. Njëri me tjetrin, në këtë pikë janë. Kanë interesat ata forcojnë drejtësinë? Jo. E kanë bërë se kanë dashur? Jo. E kanë bërë se kanë menduar që do të dëmtohen kaj shumë? Jo. Por dëmi është shumë i madh. Unë sot vazhdoj të mbetem në atë që kam qenë që në 2015-ën, kur filloi debati për ngritjen e komisionit. I kam thënë atko Bashës, kemi kam qenë pjesë e kryesisë vogël të partisë, i kam thënë jepim mbështetje absolute. Opozita nuk ka aleat tjetër më të mirë se sa reforma në drejtësi. Është një film që e kemi parë në vendet tjera. Ka nisur në Itali me Mani Pulite, ka vazhduar në Rumani, Bulgari, Kroaci, deri dhe në Maltëzi pjesërisht, deri dhe në Serbi pjesërisht. Maqedonia ishe shëmbulli fundit. Do vinte edhe në Shqipëri, sepse është kuptuar që elitat e tranzicionit tentojnë të pasurohen, dhe në basi pasurohen, glabrojnë pushtete, se dhe opozita është pushtet, glabrojnë pushtete dhe këto i përdorin, ose më sakt, i keq përdorin, në shërbim të një agjende individuale. Dhe askush nga ta që eksporton demokraci, duke filluar nga Amerika dhe BE-ja, nuk pranon që demokracia të katandiset në këtë nivel që është në Shqipëri. Që jemi akoma ke ajo listë publike e vitit 90-91. Lexojmë emrat e 90-91-shit, i ke prap dominant në jetën politike shqiptare. Me përjashtime kush ka dashur të iki. Po kush nuk ka dashur të iki aty është. Dhe kjo është marrë shpenk, demokracia nuk është konsolidim i një elite. Demokracia është e kundërta, është qarkullimi i elitave dhe i freskimit i elitave. Dhe nuk bëhet rifreskimi duke hequr një berisht 80 vjeç dhe duke sjellur një berisht 30 vjeç. Që është dhe më i shëmtuar se sa i pari, se i pari ka karakter, është autentik. Ky i dyti që vjen mbrapa, që mund të jetë shkolluar dhe në perëndim, është më i shpifur se sa realiteti i sotëm. Kështu që ka qenë mekanizmi i drejtësisë, ka qenë mekanizëm që ka dekapituar elitat që kanë marrë peng demokracinë. Kjo u eksperimentu në Itali, dhe pasaj në gjithë vendet që listuam. Natyrisht i erdhi rada Shqipërisë. Prandaj kam qenë mbështetës si ditën zero. Aleat më të mirë opozita dhe çdo opozitar dhe çdo qytetar, se sa reformën drejtësi nuk ka. Sot, unë do të jem mbështetësi numër një i Dumanit dhe i Dumanëve që janë atje. Se kam individuale me Dumanin, sa nuk e njoh, as nuk e di ç'është. Por vetëm ata janë shpresa për të shpëtuar demokracinë. Nuk është shpresë për të shpërtuar demokracinë një opozitë që është thjesht ish qeveria që do të bëhet qeveri. Bardhi ka qenë në sferat e larta të pushtetit e pasur marrëdhënie me ndërkombëtarët. Në qoftë se bëhen të dyja palët bashkë, pra PS dhe PD, tash mund ta themi PD sepse unifikua elektorati me emrin edhe me siglin. Në qoftë se bëhen bashkë, kanë çfarë bëjnë amerikanët? Kam frikë se s'kan qa bëjnë. Do të përgjije me shprejën e një presidenti gati-gati të lavdishëm ose idhull në Amerikë, që është Reagani, që tha liria është vetëm një brez njërzor largë. Nuk trashgohet liria si pasuria. Dhe ne mund të humbim lirin tonë, në atë që quhet demokraci. Mund të ngelim një gjoja demokraci. Dhe një është e gjitha jo në dorë të perëndimorëve, ata bëjnë më sa mundin, janë aksionerë në gjithë çfarë është në Shqipëri, por nuk e bëjnë dot të tërën. Nuk mund të ngelet në dorë të këtyre që drejtojnë as projektet biologjik që të presim të ndrojnë jetë. Është në dorë të një brezi tjetër njerëzish. Po jap një krahasim, një analogji që më bëri shumë përshtypje duke parë në Afrikë, kohë të fundit kam qenë në Kenya. Kohë studiova GDP-n, si rritej GDP-ja, prodhimi përgjithshëm brut, i brendshëm bruto në këto vende. Nga pavarësia, sepse narrativa atje është që në lanë mbrapa kolonizatorët. Akoma dhe sot, dështimet, si ne e lem Turku dhe komunizmit, të cilat pa tjetër kanë rolin e tyre, pa tjetër kanë rolin e tyre, dhe qëfar vurare... Marë, kanë rolin e tyre, disë kanë përri përshyve, do them bëdhë një fakt për mbështetit të këtyre të që po them. Gjermania lindore merë 300 miliard investime në vit, nga përëndimi, dhe me gjitha të votojnë gjithmonë partit ekstremiste, o pasarësit e komunizve, të ashtë i kanë votuar pasarësit e nazizve, dhe ka nikur nga 16 milion që ishte në 90-ën, ka vajtur 12 milion, se 4 milion janë zhvendosur në perëndim. Pra kam frikë se kjo psikologjia totalitare, komuniste ose fashiste, është një lojë sëmundje që shkullet avashë, 30 vjetë në kaluar ati, 35 vjetë dhe nuk ka ikur. Këtë doja të thosha me shumullin Afrikës.
pash GDP-n historike të këtyre vendeve. Kenia ka fituar pavarësinë 65-ën. Deri në 95-ën GDP-ja është rrafsh, nuk ngrihet as 1%. Luan me 0.1%. Është rrafsh komplet. 30 vjet. 30 vjet. Një brez njerëzor është 30 vjet. Pra, madje, aha, aktiv, vim, pjesa aktive. Pjesa aktive dhe pjesa aktive në shoqëri është mosha 30, 40, 50. Në 95-ën fillon ngrihet pak. Mund ta verifikoj kushdo këtu, hyet në internet e gjën. Në 2005-ën fillon dhe ngrihet përpjet. Dhe ka shkuar sot krahasim me 65-ën është 20 herë më tepër, por gjithë ndryshimi ka ndodhur në 20 vjet të fundit. Pse? Sepse brezi i parë 30 vjet është brezi dorment, brezi i fjetur. Ka pritur që siç as gjithë kolonizatorët, ku bëj shkolla, ku bëj kurudha, ku bëj rruga, ja zgjidh ai dikush tjetër. I zgjidhur i tyre afrikan. Vjen brezi tjetër që nuk ka më lidhje me periudhën e gjumit, e letargjisë. Vjen brezi që kërkon të bëj gjëra vet. Dhe mbasi vjen një brezi dytë, atëherë janë fatet e ekspozuara individuale, ku të gjithë në mënyrë kaotike bëjnë çfarë munden. Kjo brezi dytë jemi ne në brezin e parë, sepse ne jemi pak më të shkolluar, vim nga një edukim komunist që kishte pjesëmarrjen në thonjza e kishte pjesë të vetët, dylim në miting, pjesëmarrja është bërtasish atje. Bënim mbledhje klase, pjesëmarrja është. Këto nuk ndodhin në Afrikë. Pra ata ishin dorment komplet, ishin letargjik komplet. I erdhin më njëherë ajo që ne janë erdhin në 90-91-shin, aty u erdhin në 95-2005 e tutje. Zhvillim kaotik. E shikon në gjithë Afrikën zhvillim kaotik i korruptuar me të gjitha cenat që ka tranzicioni jonë. Pikpyetja ngrihet në brezin e tretë. Për ata dhe në brezin e dytë për ne. Do formatojmë një shoqëri ku njerëzit ndihen të përgjegjshëm, ku ndihen aksioner qoftë me 1 mm pesh, me 1 gram pesh në shoqëri. Po, nuk mund ta bëjmë zhvillimin në këto 30 vjet. Po, por zhvillim kaotik, ja, nga i cili nuk ka siguri. Prandaj thash, një brez larg është liria. Kjo është një ne mund ta humbasim profetike. Mund ta humbasim lirinë pa e kuptuar se nuk ka trashëgoj dot djalit un lirinë. Po. Duhet luftoj djali për lirinë. Po më fal, po e humbasin në kombe të mëdha. E humbën gjermanët, e humbën italianët para më pak si një shekull. Po. E humbën rusët, për edhe kanë akoma gjysmën në përkëmb. Ka kombe të mëdha që kanë njohur dhe humbur lirinë. Dhe nuk trashëgohet liria si pasuria. Edhe dia mbase trashëgohet. Mjeku mund ta bëj mjek fëmijën. Gazetari mund ta bëj gazetar fëmijën. Trashëgon diçka. Ka çfarë i jep? Lirin, jo, është luftë brezash, është luftë individuale. Brezi që vjen në politikë dhe në jetën publike ku do të jetë. Do të thonë duhet luftosh vetë që ta kesh lirinë. Dhe si brez, jo thjesht si një individ. Individi i bën për vetë dhe të gjithë bashkë kemi bërë për tërën. Absolutisht. Dhe ne, prandaj unë flas jo për individ, në manifest flas mjaft politikës që i flet një individit biologjik. Ne do t'i flasim individit politik. Njëriu po sqe politik, nga vjen fjala polis, nga qyteti, mbledheshin grekët e lashtë në qytet dhe flisin për radhat e qytetit. Po nuk qen pjesë e halleve të përbashkëta. Po nuk e bëm në Shqipërinë të drejtë. Se njeriu i ikur nga Shqipëria se është e padrejtë. Dhe nuk është e padrejtë ke drejtësia. Është e padrejtë ke arsimi, ke shëndetësia, ke transporti, ke profesioni, ke biznesi, është e padrejtë. Ke leje ndërtimit, ke legalizimi, është e padrejtë. Atëherë shqiptari ikën, se që e di shqiptari më që nuk pasurohet ky vend nesër. Mua më japi sot bëjmë kryeministër, nuk e pasuroj dot. Ama njerëzit presin nga ai do bëhet kryeministër apo drejtues, ta mbaj të drejtë. Dhe drejtësia nuk është kërbaç, është vendosmëri në qëndrim. Pro ligjit, disiplinë ligjore dhe hapësirë për të gjithë në mënyrë të barabartë. Këtë gjë o e sjell brezi tjetër ose po e lam ne në dorë të këtyre, nuk ka shanse që të mbijetojë liria. Mund të kthehemi në një gjoja demokraci. Dhe demokracia në thelb është stat zhvillimi, nuk është sistem. Sistemin letër është kudo. Luajnë futboll, ne po e shesim ndeshjen. Po. Është futbolli. Edhe në Rusi sistem demokratik është. Po, është demokraci që quhet konsultative. I merr në një mendje. Kinezi demokracia që quhen, i merr mendje, si mendoni ju popull, populli ai sa mendon thot. Po se është pjesë popullit.